Varrezat e qytetit kanë qenë vitet e fundit një problematikë ndjeshme për shkak të mungesave të hapësirave, që ka sjellë edhe mosmirëmbajtjen e tyre. Sërën Dedja, në ndritori I ndërmarrjes së shërbimeve komunale Durrës, thotë për Adrianet se situata aktuale, për shkak të numrit të lartë të jetëve të humbura, edhe si pasojë Covid, ka qenë e vështirë për të përballuar. Gjendja aktuale, domthonë gjatë vitit pandemisë, nga 2-3 varrime mesatarisht në ditë, ka shkuar në 10 10 varrime në ditë, duke bërë të pamundur përballimin e fluksit nga ana e strukturës organike të sektorit varrezave. Kjo strukturë është miratuar që në vitin 2010, kur u hapën pjesa e varrezave të reja, dhe me kalimin e viteve dhe me shtimin e popullsisë në qytetin e Durrësit të vitet e fundit, pjesa e parcelave në varrezat e reja është drejt përfundimit, gjë e cila ka sjell dhe nevojshmërinë për hapjen e parcelave të reja. Gjatë periudhës pandemisë ne kemi shtuar 2 punonjës në organikën e sektorit të varrezave për prodhimin e hermetikëve dhe për procesin e varrimeve, pasi duke qenë se fluksi ka qenë 10-11 varrime në ditë, ka qenë pothuajse e papërballueshme nga ana e sektorit të varrezave. Duket se këto kanë qenë arsyet që kanë çuar drejt privatizimit këtë sektor. Në mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak, pika 7 e rendit të ditës përfshinte ndryshimin e vendimit të Këshillit Bashkiak numër 599 I datës 11/3/2019 për miratimin e përdorimit të fondit vjetor prej 8.800.000 lekë për prokurimin e sipërmarrjes private të shërbimit të mirëmbajtjes dhe ruajtjes së varrezave publike të qytetit. Duke sqaruar se çfarë nënkupton ky vendim I miratuar me qëllim rritjen e cilësisë së shërbimit, ndërtori Dedja nënvizon se tarifa prej 24.000 lekësh që paguhet për ceremonitë mortore do të qëndrojë pa ndryshuar. Bëhet fjalë për kalimin me sipërmarrje të mirëmbajtjes, ruajtjes dhe procesit të varrimeve. Duke qenë se ndërmarrja komunale e Durrës përfshin sektorin e pastrimit, gjelbrimit, dezinfektimit në gjithë qarkun e Durrësit, duke përfshirë dhe sukthin, manzën, ishmin, gjirin e lalëzit, ka lindur nevoja për një performancë më të mirë në sektorin e mirëmbajtjes dhe ruajtjes së varrezave. Një nga pikat kryesore në konkursin që do të zhvillojë Bashkia e Durrës, tarifa për 240.000 lekësh të fjetra nuk do të ndryshojë për varrimet, dhe një nga pikat kryesore do të jetë kalimi I gjithë strukturës organikore në koncesionarin që do të fitojë sipërmarrjen e mirëmbajtjes dhe ruajtjes së varrezave. Që të thonë në fletë si eshta për shqiptarët, shkon drejt privatizimit kjo shërbim? Vetëm pjesa e mirëmbajtjes dhe ruajtjes, ndërkohë që nga anë ekonomike nuk do të ketë asnjë impakt në xhepat e qytetarëve, tarifa do të jetë e njëjtë, nuk do të paguhet pranë sporteleve të NSHK-s, por do të paguhet ke privatin, ndërsa shërbimi mendohet që do të jetë më I mirë dhe do të ketë kërkesë llogarie nga ana e koncesionarit. Gjithashtu, koncesionari do të jetë gjithmonë në supervizimin e bashkisë dhe në NSHK-të Durrës. Referuar ligjit për katës, hapësirat për varrezat morale apo private krahas atyre publike nuk mungojnë. Por zoti Dedja shprehet se aktualisht hapja e një ose dy parcelave të reja është e vetmja domosdoshmëri. Për momentin nuk është diskutuar ose menduar ndonjëherë. Për momentin nevojshmëria më e madhe është hapja e një ose dy parcelave të reja, pasi parcelat ekzistuese janë drejt përfundimit, sidomos me fluksin gjatë vitit pandemisë dhe performanca më e mirë për mirëmbajtjen dhe ruajtjen e varrezave. Në Durrës janë dy sipërfaqe të përcaktuara që funksionojnë si varreza, ndërsa mungesa e mirëmbajtjes ka qenë një shqetësim I vazhdueshëm për qytetarët.